është ndarë nga jeta në moshën 83 vjeçare, një nga personalitetet më të shura të qytetit të Durrësit, intelektuali me kontribut rrezatues në mbar vendin ton, Salvador Sotiri. Salvadori lindi në qytetin e Durrësit më 9 janar 1935, në një familje të shuar intelektuale, si që ishte ajo arkitektit Kristo Sotiri, që kishte lënë pas vepra të prekshme arkitekturore, Durrës, Tiranë, Itali, Rumani e tjerë. Në qytetin e tij të lindjes si Salvadori deshet gjatë gjithë jetës së tij fisnike. Ai mbaroi shkollën e mesme dhe në vitet 1952-1956 kreu studimet e larta për matematikë në Tiranë. Krahas rezultateve të mësime, ai ngriti lart që në moshë të re ngjyrat sportive të qytetit bregdetar. Qytetari i shkëlqyer, bashkëshort shëmbullor, prind i rrallë që edukoi fëmijët e vet si qytetar të denjtë të vendit, njeri me një zemër të gjerë për të gjithë. Salvadori do të mbetet personi që edhe pas largimit nga jeta do të vijojë të edukoj brezat me shembullin se si duhet punoj dhe jetoj njeriu dhe të jap vlerë vetes dhe shoqërisë në qytetin e tij. Salvadori në Durrës ka punuar fillimisht si mësues matematike në shkollën e Infrashëri. Ai ka punuar më pas në seksionin e arsimit të qytetit dhe më vonë drejtori i shkollës së mesme ekonomike të qytetit. Po si këtu, edhe kudo që ai punoi, arriti që të nxjerrë një armat nxënësish që me dinjitet dhe reflektuan kulturën e marrë, duke punuar në të gjithë vendin si kuadër të devotshëm dhe më pas edhe në vende të ndryshme të botës. Salvadori mbeti deri në fund të jetës kuadri shëmbullor dhe njeriu ideal, përfaqësues një shtresë intelektuale me vlera të papërsëritshme për Durrësin.